E ky vendimi Donald Trump, sipas njohusit të çështjeve për integrim evropiane mirë sa të voca, është një alarm për Ballkanin. Vendimi i Shteteve të Bashkuara për të zgjatur edhe për një vit gjendjen e emergjencës kombëtare lidhur me Ballkanin Perëndimor është një sinjal i fortë alarmues se rajoni ynë vazhdon të përbëjë një rrezik të veçantë për sigurinë ndërkombëtare. Ky vendim është edhe një konfirmim se situata nuk është normalizuar dhe se faktori destabilizues është ende aktiv dhe i pandryshueshëm, shprehet voca për bota sot. Ai thotë se burimi kryesor dhe i vetëm i këtij rreziku është Serbia, një shtet që për më shumë se 3 dekada ka mbajtur gjallë projektet hegemoniste, pretendimet territoriale dhe ndërhyrjet e vazhdueshme në punët e brendshme të shteteve sovrane të rajonit, veçanërisht ndaj Kosovës, Bosnjës dhe Malit të Zi. Këto nuk janë thjesht opinione, por fakte të provuara historikisht dhe të dokumentuara në mënyrë të vazhdueshme nga strukturat ndërkombëtare dhe VSHBA. Nuk ka asnjë burim tjetër real të destabilitetit në Ballkanin Perëndimor përveç Serbisë, nuk ka ndonjë krizë tjetër të natyrshme, ndonjë konflikt të brendshëm të pakapërcyer apo ndonjë kërcënim rajonal që nuk vjen si pasojë direkte ose indirekte e veprimeve të Beogradit. Të gjitha përpjekjet për të realizuar këto fakte apo për të shpërndarë faji në mënyrë artificiale tek të gjitha palët janë të rrezikshme dhe thellësisht pa drejta, shpjegon voca. Serbia jo vetëm që nuk është penduar për të kaluar në kriminale të politikës së saj, por edhe sot përpiqet të ripërdhojë atë përmes strukturave paralele në Kosovë. Ndikimi të thellë në Republikën Srpska dhe aleancat me aktorë autoritarë nga lindja që synojnë të zhbëjnë shtorjen tim perëndimor të rajonit. Individët më të rrezikshëm të përmendur edhe në dokumentin amerikan burojnë dhe financohen nga shteti serb. Në këtë kontekst është e papranueshme që të kërkohet kompromise nga viktimat nga ato shtete dhe shoqëri që janë përpjekur të ndërtojnë shtete funksionale, demokratike dhe të respektueshme në arenën ndërkombëtare. Gishti duhet drejtuar aty ku është përgjegjësia, ka Serbia, dhe kjo nuk është çështje politike, por një detyrim moral dhe strategjik për ata që synojnë paqe të shndrueshme në Europën juglindore, shton voca. Mëtej, ai thotë se Kosova, përkundër provokimeve të vazhdueshme, ka mbetur e përkushtuar ndaj rrugës euroatlantike. Ajo duhet të vazhdojë të thellojë partneritetin me Shtetet e Bashkuara dhe shtetet mike, pavarësisht se kush është në pushtet në Washington. Kjo kërkon unitet të brendshëm politik, vizion të qartë kombëtar dhe një leadership fleksibël për të vendosur gjatë gjithë të mbrojë interesat e vendit me dinjitet dhe maturi. Serbia duhet të vijë para zgjedhjes historike pas një ambivalencë, ose me perëndimin dhe vlera demokratike ose më të kaluar në saj të errët dhe izolimin që ajo sjell. Koha e barazimeve të rreme dhe politikës së balancave të padrejta ka përfunduar. Tani është koha për qartësi, drejtësi dhe vendosmëri, përfundon njohësi çështjeve për integrim evropian mirë sa të voca.